Ekipi i programit për komunikim dhe ndërgjëtsim i dhomave të specializuarat Kosovës takohet shpesh me njerës nga mbarë Kosova për t'i informuar për gjukatën, për të dëgjuar mendimet e tyre dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve që kanë. Sot dëshirojmë të ndajmë me ju disa nga pyetjet që na janë bërë dhe përgjigjet tona. Nëse një i akuzuar shpalët fajtor, Si do t'a përcaktojnë gjukatës i dënimin, The trial panel will take Trupi gjykues merr parasysh spektrin e dënimeve për veprën penale të parashikuar me ligj në kohën e kryerjes së veprës penale, si dhe të gjitha provat në lidhje me dënimin të paraqitura nga prokuroria, avokatët e të akuzuarit dhe përfaqësuesi i viktimave. The judges... Para se gjykatës të marrin vendimin mbi dënimin, si prokurori i specializuar, ashtu dhe mbrojtja kanë mundësinë të paraqesin informacionin dhe argumentat e tyre në lidhje me dënimin. Say... Gjykatës shqyrtojnë çdo akuzë, për të cilën e akuzuari i shpallur fajtor dhe caktojnë një dënim të njësuar në përputhje me peshën e veprave penale dhe rrethanat personale të të akuzuarit. Krasa kësaj Gjykatësit vlerësojnë nëse ekzistojnë rrethana në favor të një dënimi më të rëndë, Këto njihen si rrethana rënduese, si për shembull, nëse vepra penale është shkruar kundër viktimave veçanërisht të cënueshme ose në mënyrë veçanërisht mizore. Will... Gjithashtu, trupi gjykues merë parasysh edhe rethanat që përligjin dhënjën e një dënimi më të butë, si për shembul, për e të akuzuarit për shdëmtimin e viktimave ose bashkëpunimin e ti me gjukatën. Këto njihen si rethana lehtësuese. A mund të kundërshtohet një akt gjukim? Kush vendos për këtë? A person. Një person i shpalur fajtor, ka të drejtë apeloi si vendimin e gjykimit, ashtu edhe dënimin. Kjo do të thotë se kryetaria e dhomave të specializuara të Kosovës cakton një panel të ri gjykatësish për të rishikuar vendimin e trupit gjykues. Ky panel quhet paneli i gjykatës së apelit. The... Në apelin e vetë kunder vendimit të gjykimit, personi i shpalur fajtor mund të pretendoj gabime në interpretimin ose zbatimin e ligjit. A i gjithashtu mund të pretendoj se një fakt nuk është marë parasysh, ose është interpretuar gabimisht, apo mund të apeloj kësë gjati në selojnë e dënimit të shqiptuar. Gjëtë procesit të apelit, avokatët e të akuzuar dhe të prokuroris kanë mundësin të paracesi në argumente dhe tyre ligjore me shkrim në të ashtuquajturat e të dosje të apelit, si dhe të i përgjigjen dosjes sa apelit të palës kundështare. Gjithashtu, gjykasit mund të vendosin të mbajnë seansa publike të apelit ku avokatët të akuzuarit dhe të akuzuari prokurorisë të paracesin gojarisht argumentet e tyre. Panel... Paneli i gjukatës e apelit mund të alër në fuqi, prapsoj, ose ndryshoj vendimin e gjukimit ose dënimin.